Shpërthimi në derën e motrave Nikollin e Elbasan, ku lëndua një 29 vjeçar dhe u shkatruan disa apartamente, është një krim ende pa autor. Por Alda Nikolli është e bindur se pas këtij krimi, shihet Nureddin Numani. Në një intervistë ekskluzive për Top Channel, ajo tregon se me të penduarin e drejtësisë, kishte e krijuar një marrëdhënie prej 2 muajsh, krisja e të cilës pasoi me kërcënime. Nureddin Dumanin e kam njohur nëpërmjet Amarildo Xhanet, i cili është kunati im, dhe ndodhet aktualisht në burgun 313. Mendova që donte të njifte, por pas qëllimi për të më përdor. Si mua dhe si Gjovanin motrën time. Ndërkohë, që unë nuk e dija që Nureddin Dumanin apo pas edhe mirjetën jashtë. Dhe mirjetën a mori guximin edhe të na kërcënoi. Ma vërtetoi thoshte që ti ke fol me të. Vërtetova me një vokal. Mas 5 minutash pastaj, ka marrë Nureddin Dumani në telefon dhe më ka kërcënuar. I kanë bllokuar gjitha adresat, që të rinte i qetë, ku donte që të më lindet qetë një 2 ditë, që të vepronte pastaj. Ajo tregon se Nureddin Dumani, pasi dështoi nga tentativa për të dëmtuar statusin e të penduarit të drejtësisë të Amarildo Nikollit, nga të dhënat që merrte nga kunata e tij, pasi kjo e fundit ju drejtua SPAK, duke treguar komunikimet me të, a i veproj hapur në burg. Tërëm ka kërcenu me Amarildon dhe ka rafdyer. Mrena një javë gjysëm Amarildon është rafdyer nga i. Si pas Alda Nikollit, Nureddin Dumanin nuk e pengojnë muret e qelis për të vijuar aktivitetin kriminal. Një më larkë se para ca ditë, që i vuni gjobë Amarildon Nikollit, 400 euro, e ka dëturu dhe me pranu gjona që ai nuk i ka bë. Doja vinte dhe Dakut. Daku është Leonard Luzi, po kishë Nureddin Dumani, kështu jeton, duke van gjoba njerëzve, se nuk është të ka lek. Për të gjitha këto, ajo i është drejtuar policisë dhe SPAK, por shprehet se është lënë e braktisur. Unë kam shku në SPAK, kam vajtë këtë policia Elbasanit. Asni nuk e merë mundimin ose më sakt, nuk ka shansë se të arritë bajo një drëncim kundrejt Nureddin Dumanit. Në SPAK më thanën që nuk ka dashë me të vraj, ishte thjesht për të tren. Kujt dihet, ndoshta këtë radhë e arrin, a?